إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، falënderime të takojnë Allahu të madhruar, atë e falënderojmë prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu nuk ka kush që e humb, dhe atë që Allahu e lën në humbje nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të ndëruar vëllezër, Allahu i madhruar në shumë ajete të Kur'anit na thret me thirrje të ndryshme, dhe të gjitha ato thirrje nuk janë dëshmi e ndonjë nevoje që Allahu i madhruar mund të ketë për krijesat e veta. Për arsye se ai është Zoti i gjithësisë, i gjithpushtetshmi dhe i plotfuqishmi, dhe nuk ka nevojë për askënd. Mirë po, thirrja e Allahut fuqiplot për robërit e vet, e për besimtarët në veçanti. Ajo thirrja e cila me 10 herë në Kur'an përsëritet, ja e ju helledhina amenu, o ju që besuat. Kjo thirrje dëshmin parsore e ka, ose kuptimin parsor se Allah i madhruar e kërkon në vëmendjen tonë. Kur dikush të thret, ti përgjigjesh, thirrja është për me e kërku vëmendjen tonë, nga se po donë me të thonë diçka të veçantë. Allahu i madhruar me krejt ajetet e Kur'anit në jep mësime e udhëzime. Mirë po, ato ajetet që fillojnë me thirrje, o ju që keni besuar, e kërkojnë një vëmendje më të veçantë prej neve, për arsye se ose pason ndonjë urdhëres, ose ndonjë ndales, ose ndonjë porosi, ose ndonjë udhëzim, ose Allahu i madhruar na thret për dikon ku ne me shkujdesin tonë mund humbim shumë nëse nuk e kemi vëmendjen për atë çka është e vlefshme. Dhe si besimtar, kur e kemi parasysh këtë të vërtet, duhet ta pyesim veten kur Allahu na thret, si duhet të përgjigjen, si duhet të lajmërohen. Çdo kush kur na thret në dunjë, ne i kthehemi dhe i lajmërohemi diçysh. I themi ata që janë sjellshëm, kur dikush të thret, i thu urdhna. Çka do të thon urdhna? Urdhna do të thon un po të dëgjoj e ti fal. Edhe ajo çka do të thuash ti për mua e ka vlerën ose peshën e urdhnit. A ka më etike edhe më edukat se sa na Allahu të madhruar me i thon urdhna? Të përgjigjemi Zoti ynë. Ti fal, na dëgjoj. Allahu i madhruar në thret në një prej ajeteve të këtila, në surën e Enfal, në ajetin 24, ja e juhel ledhina amenu, istegjibu lillahi wa lirrasuli idha daakum lima juhjikum. O ju që keni besuar, pra po është një thirje, o ju që keni besuar, po kërkon vëmendje, pas vëmendjes po pason urdhni, për gjigjuni Allahut dhe dërguarit të ti,
kur ai jufton ose ju thret në atë që është gjallëria juaj. Në rrugë vllazën, jemi të obliguar, e kemi borx, nga se Allahu nuk na thret për nevojat e veta, Allahu i madhruar na thret për nevojat tona. Allahu nuk na thret për të mirën e vet, po na thret për të mirën tonë. Dhe varësisht se sa ka vlerë edhe sa ka rëndësi ajo mirësi, të cilën Allahu po don me e qitë në shesh për neve, ashtu edhe merë thirja, merë peshe dhe seriozitet. Nga se gjithë këto thirje, ja ju helledhina amanu, o ju që besuat, me vjetra vende në Kur'anin famad, janë dëshmija ma e mirë se besimi, imani, nuk është vesh me thonë besova, nuk është vesh me thonë unë e kam një bindje në brendin time dhe në zemrën time, unë e kam zemrën e pastërt, unë e kam zemrën e bardhë, jo, gjithë këto thirje, o ju që besuat, janë dëshmi se imani është seriozitet. Imani është gjallëri, përgjigjuni Allah dhe dërguarit të ti në atë që ju thret ai, përshka këse aty është gjallëria juaj. Në rrugë vllazën, me ju përgjigjë Allahut të madhruar, jeta e njeriu të merë kuptim. Nga se Allahu pikrisht kështu po thet. Allahu jufton edhe ju thret që jetës t'i jep një kuptim, jetës t'i jep një gjallëri, jetës t'i jep një vlerë dhe njëni prej djetarve të islamit duke e interpretu këtë ajet, ka thonë, kjo ajet në jep të kuptojmë se aj që i përgjigjet Allahut, gjallëria e ti është ma e plot, aj që nuk i përgjigjet Allahut, aj jeton fizikisht, po ajo nuk quhet në realitet të gjallëri. Që do në thotë jetën e jeton edhe kohën e shpenzon, mirë po hajrin nuk jashe. Pse? Për arsye se jetës i shihet hajri vetëm atëherë kur e organizojmë edhe e regulojmë atë si mbas atyne mësimeve cilat ne i ka dhonë Allahu i madhruar. Përfitimet prej përgjigjes në thirjet e Allahut fuqiplot, pa dyshim që janë të panumërta, krahas faktit që jeta jonë merë kuptim edhe e merë gjallërinë e duhur, pastaj Allahu i madhruar u ofron njerëzve falje për gjunaat që i kanë bërë dhe ju ofron siguri e garanci që mos më i ndëshku. Në surën Ahqaf, Allahu i madhruar të regon për disa gjin, pra jo njerëz, po gjin që e kanë dëgju pejgamberin sallallahu alajhi wasallam tuknu Kur'an, kanë besuar dhe janë kthyer me e thirr popullin e vet. Mes tjera është kanë thonë, ja qaumana, e gjibu da'i Allahi, ja gëfir lekum min dhunubikum, o ju gjirkum min adhabin elim. O populli yn, përgjigjuni thirësit të Allahut. Përgjigjuni ati thirësi të cilin Allahu e ka autorizu me ju thirë, dhe një kosisht ju thret tek Allahu, nuk ju thret dikun tjetër. Çka do të ndodh? Si rjedhoj, ja gëfir lekum min dhunubikum, do të afal juve mëkatet tuaja, o ju gjirkum min adhabin elim, edhe do t'ju siguroj për një ndëshkimi, për një azabe i cilë është shumë i dhimbshëm. Për ndryshe, Allahu i madhruar shumë gjana na i jep që t'i shijojmë, pikrisht për shkak të asaj nevoje e cila është e jona. Pra ne kemi nevojë me i respektu udhëzimet e Allahut fuqiplot. Na jemi përfituesit prej tyne për arsye se Allahu i madhruar ishte Zot absolut. Me pushtet të pakufizum, edhe para se të ekzistojmë na. Pra Allahut kur gjon nuk i mungoj, e që pastaj të na krijoj neve na ta plotësojmë atë që i mungon Allahut. Ne jemi ata të cilët jemi të mangët pa Allahun fuqiplot, ndërsa Allahu i madhruar është sovran absolut me pushtet të pakufizum. Andaj Allahu i madhruar na jep ofertë për falje, na e jep ofertën për shpërblim, na e jep gjithat mirat, nëse i përgjigjemi Allahut të madhruar. E përgjigja gjithsesi e ka një formë, që është e formë ju përgjigjë Allahut. E para njeriu e këthe në vëmendjen, po të thret krijuesi i gjithsis. Po të thret krijuesi i gjithsis. Pas asaj thirrje, ai po don me të thonë diçka që ti dush me e majtë në mend. Kthehesh me një njetë, me një qëllim, edhe thua, Zotë, unë e përdu me të dëgju ty edhe krejtë që ka të kam mundësi me bo, ka me bo prej asaj që ka të i kërkom prej meje. Realisht, pas të qësaj, nëse këte arim me e përjetu, arim me e jetësu, pas të qësaj,
atë që e bojmë ose atë që nuk mundemi me e bo, për të dyja do të shpërblehemi. Pra, Zoti kërkon diçka prej neve, ne I themi po, parimisht. Mundësia jo në qënë vesh deri dikund, nuk në qënë deri në fund, Allahu I madhruar në shpërblen, si mbas asaj që ka kemi thonë po në fillim, e jo si mbas asaj që ka s'kemi mujtë me bo. Pra, njeri jo edhe kur nuk mundet, kur nuk është në gjendje, me e qunë vend një urdhër të Allahut, kur e ka sinceritetin edhe përzemërsin, Allahu e shpërblen, sikur se me e pas kry atë punë. Për ndryshet, ndërru vlazën, du të me e thonë edhe këte. Historia islame e të gjitha kohrave, të gjithë brezat e muslimanve, kanë dhonë shembujt më të mirë se si është me ju përgjigjë Allahut fuqi plot. Po I përmendin një dy tre shembuj, veç sa për ilustrim, edhe për me e pas se aji cili ka vendosë sincerisht jetën e vetë me e regulu mbi parimin e përgjigjes se asaj që ka Allahu thret edhe kërkon, aji ja ka dalë, aji ka pas sukses. Ka thonë Allahu I madhruar në Kur'anin famadh, lën të nalu lbirra hatta të unfiku mimma të hibbun. Nuk do t'jeni në gjendje me e arrit mirësin si duhet, për deri sa të mos jepni, për deri sa mos shpenzoni prej asaj që u dhimëset. Jo me dhonë që ka do, po që e që të dhimët, që ato që e konsideron të shtrejt për ty edhe të kanëshme për ty, që atë me e dhonë për hirë të Allahot, që atëherë e ke arrit kulminacionin e mirësis. Ka orë një person, një besimtar të pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, edhe I ka thonë, ja Rasulallah, e dëgjova një fjallë të Allahot, nuk ka orë me I bo pytje e qysh, e pse, e qka, ka ardhë me ofertë konkrete. Ka thonë e dëgjova fjalën e Allahut se mirësia nuk arrihet pa e dhonë atë që e dhonë. Andaj thotë ti e dinë edhe krejt e dinë se mu Zoti më ka dhonë pasuni, po krejt, pe krejt asaj pasunie që kam, e kam një bashkë, një vend caktum, që krejt e dinë qëfar vlere ka ajo bashkë. Ashtë në pozicion të mirë, ashtë mjaft e madhe, ashtë e bukur, ka shumë vlerë. Thotë dhe duke qenë se për këtë pasunis edhe për këtë patun shmërive që kanë, këtë bashkë e du mas shumë ti, thotë une kom ardhë të ti që pikrisht këtë bashkë me edhon për hirtë Allahot fuqi plot. Po du ti me qenë dëshmitari im, se kjo bashkë prej sotit është për të mirën e të gjithve, joveç për të mirën time. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë, bëh, innehu le bej'u në rabih, thot ti e paske kap që është duhet porosin, edhe ti sa po e arrite një fitim shumë të madhë. Realisht me bo tregti me Allahun, tregti kushtimisht, me I dhonë Allahut diçka, për me prit diçka prej ti, fitimin e ki të garantu. Për çfarë arsye? Për arsye se në lakmojmë, ndërsa Allahu ka gjithë shka. Do thonë, na lakmojmë, na kemi dëshira, na kemi andra, ndërsa Allahu posedon gjithë shka, dhe paramendat është ai Zot I cili s'ka nevoj për kur gjo, ka gjithë shka, e sa do që t'jep nuk varfnohet, qyshe trajton një robë dvetin I cili e synon knaqësin e ti, një robë dvetin I cili e kërkon mshiren e ti, një robë dvetin I cili është ingrat edhe ishkret, e këshyr me përfitu diçka të pas lidhje me Allahun fuqi plot. Në rrugë vllazën, nga dëshmëria e besimtarve, sidomos në gjeneratat e hershme, I ka bo ata model edhe shembull, jo për shkak se kanë qenë të pagabueshëm, edhe sahabet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë bo gabime, po ajo që I bën të veçantë sahabet ka qenë pikrisht ajo gatishmëria e tyne që Allahu të madhruar më ju përgjigj në moment. Jenë konë të e falë namazin e sabahut në gjamin e Kubas. Kush e ka vizitu Medinën, e din gjamin e Kubas. Është një prej gjamijave të para që e ka ndërthu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka bo hijret prej Mekës në Medinë, në periferit Medinës. Kanë qenë të e falë sabahun, që realisht Kubaja në atë kohë ka qenë fshatë, si kur plët lagjet ashtë qytetit tonë që I në konë fshatëra në të kalumën, po qytetit të rritë, ato bonë pjesë të qytetit. Kanë qenë të e falë sabahun, ndërkohë, para kësaj, ka ndodhë që pejgamberit sallallahu alajhi wasallam I ka ardhë shpallja që kibla, që derit tash ka qenë me u këthy ka kibla, me u këthy ka kudësi, ka mezhidi aksaja, që pej Medinës I bjen kahveriu,
ka ndru edhe tash do të me u këthy ka hjugu, ka qabja. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur i ka ardhur shpallja, ju ka treguar besimtarve edhe kjo punë është rregulluar pa ndonjë telashe. Po para mendoni ata besimtarë që janë kon tu e fal namazin e sabahut në Kuba, edhe çysh janë kon namaz, ka ardhur dikush ka thonë o burra, kibla u ndru, nuk ka më kahveriu, po u bë tash ka hjugu, nuk ka mesjid aksaja, po u bë ka çabja. Edhe ata hiç nuk kanë prit me thonë, dhejtë e krymë namazin, e me i thonë, qka po thubre, e kur, e qysh, po qysh jenë konë, të gjithë jenë këthy në drejtimin e qabës. Dhe po thonë, e kanë marë seriosisht ate që ju ka ardhë prej Zotit fuqiplot. Ose kur është ndalu alkoholi, ka ardhë dikush edhe ju ka thonë, që jenë konë të e konzumu alkoholin, se u konë halal një ko, qysh jenë konë të pi, vesh ka ardhë dikush ka thonë, mos pini mo, se u bo haram. Me një herë i kanë delë. Edhe soqu kërkush me thonë, të shkoj të vesh pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, a përni me u bo harama? Për arsye se kam pas asi bindje se qa vjen pe i Zotit, me një herë do të mi u përgjigjë. Madje kure kanë dëgju fjallën e Allahot, sidomos të ajetet e alkoholit, kur fletë, fehel entum mund të hun, apo heq një dorë, ata kanë thonë, kanë din të hejna, këna hjek dorë. Para qika që sahadve në ka ardhë lajmi, këna hjek dorë për i kësaj pune. Pra kështu kanë jetu sahabet e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, e kështu kanë jetu generatat e para të muslimanve, e kështu do të ketë sigurisht, se na kur marim shembol prej generatave të hershme, nuk e kufizojmë me thonë, veç atëherë ka pas bura e mastyne jo, në gjdo brez, në gjdo shoqëri, në gjdo vend, në gjdo gjami, në gjdo gjemat, në gjdo familje në base, ka të atil që veç ju duhet me e kuptu cili është roli, cili është pozicioni, cilat janë detyrat, edhe ata me njëherë i përmbushin, e Allahun e madhë e lusim që neve të nabojt këtil, e them këtë që dëgjuat dhe kërkoj falje për Allahut për vete dhe për ju, andaj ju kërkoj falje se Allah është falës dhe mëshiruas. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ska dyshim në rrumë lazën se ata cilët jetën e vetë e regulojnë në formën e gatishmëris për t'ju përgjigjë Allahu të madhruar në çdo gjë që ai kërkon prej tyre, këta janë ata cilët jetës tyne i kanë dhonë kuptim edhe e kanë arritë suksesin e dunjas e lumëtorin e ahiretet. Mirë po, ka edhe të atil që nuk e bojnë një gjë t'il dhe mendoj se arsyet janë të lloj-llojshme. Ka njerë se një gjë t'il nuk e bojnë, pra nuk i përgjigjen Allahut, jo për diçka tjetër, po thjesht për shkak të arrogancës. Zdan, me një fjalë, Allah i thot përkull, a i zdan me u përkull. Allah i thot bjerë në sejgjde, a i zdan me ranë sejgjde. Ka ndodhë njerë në kone pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, një njeri në prezencë të pejgamberit, alaihi salatu wasallam, pohan ushqim diçka, edhe ai pohan me dorë të majtë. Pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, po i thot, mos ha me dorë të majtë, ha me djathta. Për arsye se është rregull islam që ushqimi, pija, punt, ato punt e mara me u bo me dorë djathtë. Edhe dora e majtë i ka punt e veta, po jenë të ndame. E te ushqimi është strikt për atë që mundet. Për atë që mundet e ka të ndalume me hëngër me dorë të majtë. Pra mundet me hëngër me dorë djathtë, është e ndalume me hëngër me dorë të majtë. Edhe ky të ongër me dorë të majtë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po i thotë, mos ha me dorë të majtë, ha me djathtën. A i tha, nuk mundem, smoj. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha, mos mojsh, e malkoj, mos mojsh, lutje për të ardhmen. Thotë sahabiu, kur moqaj njeri dorën e djathtë s'ka mujtë me ngri. Pse? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur tha, mos mojsh, ju këthy këthyne, ju tha, kjo nuk është që nuk mundet, po përshka këta arogancës, po thotë smoj. Për ndryshe, ka edhe gjelozia, ka edhe hasedi, ka edhe faktorët ndryshëm cilët njëriju në e bojnë, jo të gatë shumë për mi u përgjish thirje sa Allahot fuqi plot. Po t'i kthejmë edhe njerë ajetit të surës Enfal. Ja ju helledhina amenu stegjibu lillahi vëllir rasuli i dha daakum lima ju hijikum. O ju që keni besuar, përgjish ju një Allah dhe të dërguarit të ti, kur aj ju thret në ate që është gjallëria juaj. Thotë pastaj Allahu në vazhdim. Wa alemu, enë Allah e jahullu bejnë lëmër e o kalbe, dhe djeni se Allahu ka mundësi
që pastaj ty me të nda prej zemrës tënde. Qysh me të nda prej zemrës tënde? Mos me të lënë pastaj mundësi që asë zemrën tënde me e komandu, me e dirigju, ose me i pranu urdhrat prej zemrës. Dikush prej djetarëve ka thonë, nëse njeriu në parim nuk e kultivon gatishmërin, për mi u përzizh Allahut madhrua, në atë që është gjallëria edhe jeta, atëherë rrezikon që nesër mi u mush mendja me e bo qatë punë, po mos me mujtë. Dhe më thonë, Allahu thotë bëne qëtë punë për shkak të arsyeve të pa arsyshme, për shkak të arsyeve ose justifikimeve të pa pranueshme. Njeri ju thotë, jësë po mujë, jësë po kam vakt, ja, ne, jo, kënej, nesër, ndoshta mundet me i kushtu zemra, po Allahu i madhruar nuk ja mundësan. Kjo është një paralajmërim, kjo është një paralajmërim prej Zotit fuqiplot për rrezikun e madh të mos përfilljes së këtij urdhni kuranor. Rrezikun e madh për mos vëmjen mendje të asaj që Allahu i madhruar kërkon prej neve duke na thirrë me thirrjet më të bukura, ju që keni besuar, o bitë Ademit, o njerëz, o kështu me radhë, të gjitha ato janë thirrje për neve. Allahu i madhreshëm na i falë të gjitha mëkatet, na dhuroft sinceritet në fjalë dhe në vepra, na e mundsoft që pjesën e mbetur të jetës ta jetojmë ashtu si është knasësia Allahut të madhruar. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين اللهم ردنا والمسلمين جميعا إلى الإسلام ردا جميلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكاها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله